Në vazhdim të aksionit të prishjes së ndërtimeve pa leje në Vlorë, i nuk pasdite në së dielës ka bllokuar kompleksin jon. Pallati Shumkatësh është ndërtuar nga kompania GBA Konstruksion, në të cilën është përmendur si aksioner edhe vjerri i kreut të Partisë Demokratike Lurzim Basha. Pra ai hyr aty. Po. Edhe jo hyr jashtë. Është publike. Është publike. Është publike nga momenti që ke marrë lejen e shfrytëzimit. Në rregull. Është marrë lejen e shfrytëzimit? Patjetër, unë e di. Po të mos jetë marrë lejen e shfrytëzimit, ti s'ke drejt hyrësh në objekt. Po më pati sponsorat si vetë. Është marrë leja shfrytëzimit. Zotëri është marrë leja shfrytëzimit. Është marrë po që marrë leja shfrytëzimit. Është marrë kapia, nuk e di pastaj është marrë leja shfrytëzimit. Nëse është marrë kapia, nëse është marrë leja shfrytëzimit, atëherë tër territori funksion të objektit është për publike. Vazhdo. I nuk dhe policia than se edhe pse ndërtimi Shumkatësh është me leje, aty po i bllokohet pjesa e parkimit ku rezultojnë parregullsi në ndërtim, por përfaqësues të kompanisë, e cilësoi ndërhyrjen si plotësisht të paligjshme. Është një veprim hatasi arbitrajt. Është vendim i cili bie ndesh dhe është hatasi në kundërshtim me të drejtat dhe lirë themelore të individit të mbrojtura nga Kushtetuta, nga akte ndërkombëtare dhe nga Kodi Civil. Kemi bërë një dosje në të cilën, siç e thash, janë të gjitha aktet e licencimit, të leve të ndërtimit, të taksave të paguara, të kontratave me blerë, me që kemi blerë apartamente nga investitori dhe presim që të bijem në kontakt me autoritetet për kace që të heqin dorë nga ky veprim. Përfaqësues të kompanisë thanë se bllokimi i ndërtimit, që është edhe i hipotekuar, mund të bëhet vetëm pas një vendimi të Këshillit Bashkiak apo të KRT-s. Sipas tyre, prishja për interesa publike duhet të bëhet vetëm pas zhdëmtimit të pronarëve të pallatit.